Në i hedhim një si tregut, patëm një dip, para një dite mos ga Nuk kam parë shumë lajme dhe nuk kam shumë informacion se pse ka ndodur Por tashmë jam bërë godxat të shpeshta këto dipe dhe rritje po ashtu Këshu që nuk është se më bëjnë më shumë për shtypje Rëndësish më është që të mos tyjem nivelin e 5800 dolarve të bitcoinit Sepse aty është pika ku nuk kemi shumë support të paktën për Bitcoinin, por siç dihet normalisht Bitcoini i merr të gjithë monedhat e tjera me vete, kështu që një dip i Bitcoinit normalisht do të tërhiqte edhe altcoinet edhe madje mund të mund të tërhiqte edhe më shumë se vete, kështu që Shpresojmë që ky nivel të qëndroj, shpresojmë që volumi të rritet në mënyrë që të konsolidohet edhe të krijohet dhe të kryojt një bazë supporti tjetër edhe më lartë se 5800, kështu që kryohen dy baza supporti, pasaj në momentin kur shkojmë um, bi 6200-6300 dolarë. Ok, nuk është se kemi ndonjë një levizje shumë të madhe, moneda që ka fitua më shumë sot pak të ndërjë në këto momente është Chainlink që po shkon në 15% nuk e kam idën se përse, por urime ato që kanë chain link nëse keni, nëse keni si gjithmonë un un ju këshilloj që të shisni të paktën 10 deri 20% të sasisë së chain link dhe nëse vazhdon në rritja mund të shisni prap 10 deri 20% të sasisë së mbetur dhe nëse pastaj chain linku do bi atëherë keni mundësi që të ose ti mbani ato para dhe ti nxirrni para ose mund ti riblini prap çein linkun duke mbajtur me një an që keni nxjerr nga kjo rritje sepse normalisht ndodh pak të paktën në 90% të rasteve kur kemi rritje të tilla normalisht që për punë 2-3 ditësh kemi edhe rënjet që pasohet pas kësaj. Uh, po të shikojmë, monedat që ka performuar më do vëtësot Jemi nexo dhe polymath Jo shumë keq, 7.5%, ta 6% Por gjithsesi në rënje Më vën keq për ju që i keni këto monedat Por uh, mund të përfitoni edhe nga rënjë Apse jo duke bërë trekti Ok, atëherë Sot praktikisht do flasim për Bitcoin white paper Që praktikisht jemi në për vjetorin e 10, vjet, që do të thot praktikisht fix më 31 të të vitit 2000, të vitit 2018 nga vetë Satoshi Nakamoto është krijuar white paper i bitcoinit dhe për gjitha to që, që janë kurios më shumë sepse normalisht e keni dhe nësit shfarë është white paper i mund t'i hedhim një sy Uh, në mënyrë gramatikore një white paper në anglisht a government report giving information or proposal on an issue që do thot një dokument qeveritar thuhet sipas uh, fjalorit që jep informacion ose një propozim për një problem por në këtë rast ne heqim pjesën e government të qeverisë dhe marrim pjesën tjetër që përputhet fiks me çfarë është një white paper Uh, edhe për, uh, edhe white paper i që ka të bëjë me kriptomonedhat, ka të bëjë me të njëjtën gjë. Uh, Dhënia një, një informacioni ose një propozimi mbi një problem. Dhe për këtë do flasim uh, pak më tej dhe po të shohim në Wikipedia kemi një uh, një një informacion tjetër ku thuhet white paper is an authoritative report or guide that informs reader concisely about a complex issue. Pra, uh, praktikisht të thënë në fjalë të thjeshta, është një është një raport uh, aut autoritar, mund të themi autoritativ që nsi ka, i cili informon lexuesit në mënyrë konçize për një problem kompleks dhe prezanton gjithashtu dhe prezanton gjithashtu nxjerrjen e një filozofie, mund të themi, a um, big the çështje. Yeah. Uh, it is meant to help readers to understand an issue, solve a problem or make a decision. Kjo është e rëndësishme, është fra intereson më shumë. Është uh, qëllimi i saj është të ndihmoj lexuesit të kuptojnë problemin të zgjidhin problemin ose të marrin një vendim. Dhe kjo është e rëndësishme, pse është e rëndësishme? Sepse nëse për gjithë ato që nuk e din tashmë çdo kriptomonedë, çdo platformë e bazuar në blockchain technology dhe e cila ka një monedë nga mbrapa, ka një white paper dhe praktikisht white paperi është pikërisht ajo që farë thuhet këtu. Në përmjet white paperit, uh, grupi, personi, ose timi që ka kryuar atë platformë, uh, paraqit i paraqit lexuesit ose investitorit të mundshëm një problem të jetës së përditshme ose në rastet e shumicës së kriptomonedhave në fushën e ekonomisë dhe praktikisht jep edhe zgjidjen e këtij problemi dhe informon dhe informon lexuesit e saj ose përdoruesit e saj se si do ta zgjidht këtë problem, mënyrën se si do ta zgjidht dhe patjetër i ndihmon ato të kuptojnë platformën, i ndihmon të kuptojnë vizionin që kanë ato mbi platformën dhe po ashtu i ndihmon që të marrin edhe një vendim nëse në rastin e kriptomonedhave, nëse një person është interesuar që të investojë në atë platformë ose jo. Kështu që nëse dikush do të studiojë një platformë dhe do të di më shumë mbi atë platformë më në mënyrë që ti jeti sigurt për të investuar në atë platformë, ose për të bërë pjesë sa atë saj platforme mund themi se nuk ka të bëjë vetëm me investimin, atëherë gjë e parë që duhet shikohet gjithmonë është white paper Dhe praktikisht këtë do bëjmë sot, do shikojmë white paperin e bitcoin normalisht që nuk do e shikojmë në detaj sepse do na duhet shumë kohë, Por gjithsesi, siç tham, është dokumenti i cili mbi të cilin është ndërtuar protokolli i blockchainit dhe patjetër që i blockchain teknologji dhe patjetër që mbi të është bazuar edhe monedha e Bitcoinit, duke qenë se është white paper i Bitcoinit. Dhe do lexojmë vetëm një fjalinë e parë nga abstrakti ku thuhet A purely peer-to-peer -peer version of electronic cash would allow online payments to be sent directly from one party to another without going through a financial institution. E thërë me fjallë të thjeshta, um, një version uh, i paras elektronike uh, e pastor ose direkte nga peer-to-peer -peer, ose mund themi uh, thjesht nga personi në person uh, duke bërë dërgesa online mes këtyre dy personave ose peer peer to peer pa ndërhyrjen e një institucioni financiar dhe një institucion financiar në këtë mes janë bankat dhe dhe, dhe institucionet e tjera financiare që mund të shërbejnë si ndërmjetës për dërgesat e parave. Dhe pse bë pse u bë kjo u bë normalisht duke qenë se përputhet edhe data me krizën me krizën financiare që ndodhi në vitin 2008 atëherë nga Satoshi Nakamoto u pa u pasi si mundësi që të kryohet një digital cash ose një para elektronike, si që tuhet këtu, në mënyrë që njërzit jenë në gjendje që të, të dërgojnë parat e tyre, të bëjnë pagesa, të marim pagesa direkt nga personat e tjerë, duke mos qënë, duke mos qënë në mes bankat dhe institucionit financiare, duke qënë se në atë ko, bankat dhe institucionit financiare, por kryesisht bankat, në një farë mënyre në thojza mund të themi që falimentuan. Dhe praktikisht kjo gjë u nxor nga Satoshi Nakamoto me synimin që të eliminohet kjo gjë, të eliminohen institucionet financiare të cilat kanë shumë mangësi, të eliminohet paraja, paraja keshin e përdorim Uh, duke sjell si një mënyrë më superiore shumë më të avancuar të bazuar në kriptografi si që është moneda digitale në, e bazuar në blockchain teknologi që është kryesoria dhe pa tjetër që pas kësaj uh, vjen bitcoin i cila është moneda e parë digitale e ndërtuar në bikë platform tani po të marim të studiem të gjitha këto nëse jeni kurios mund të kërkoni dhe mund të gjeni mund të shikoni në mënyrë specifike se si do funksionojnë Uh, si funksionon blockchain teknologjia dhe si funksionon bitcoin-i në këtë rast uh, për pagesat si uh, si do hidden transaksionet në blockchain, në bllloqe që formojnë blockchain-in etj etj. Thuhet edhe për proof of work për uh, algoritmin që është krijuar normalisht nga Satoshi Nakamoto uh, dhe incentivi normalisht që uh, uh, që shërben për të, majt, për të mbajtur blockchain-in dhe këtë teknologji në jetë sepse incentivi është ajo që Uh, që mban minerat uh, në punë sepse nëpërmjet incentivit marrin do uh, të thotë që ne uh, që minerat marrin pagesat e tyre, uh, pagesat e tyre duke siguruar uh, duke siguruar blockchain-in dhe duke uh, procesuar transaksionet që ndodhin në blockchain-in uh, ose në platformën e bitcoinit, e thënë me fjalë të thjeshta, simplified payment verification që është mënyra e thjeshtuar e pagesave, që është shumë e thjeshtuar se ajo e sistemit financiar aktual kombinimet e tjerë të tjerë, privatësia normalisht është shumë e thjeshtë se kalkulimi që është çështje matematikore shumë e ndërlikuar për mua, por për ndonjë mund të jetë më e thjeshtë dhe konkluzioni po ashtu po ti dhe pa tjetër që një gjërën cishme e këti white paperi janë referencat Dhe pse janë referencat? sepse po të shikojmë të gjithë këto persona këtu që ku është referuar Satoshi Nakamoto ku ka krijuar white paper e Bitcoinit, janë persona të cilat kanë pasur një teknologji, mund të themi, ose një proces ose një sistem ose një Uh, një teknologji të caktuar në lidhje me kriptografinë, në lidhje me internetin, në lidhje me dërgimin e parave, në lidhje me kriptografinë etj etj dhe praktikisht praktikisht asnjëra nga këto, unë besoj që po t'i lexoni asnjëra nga këto nuk keni uh, nuk keni dëgjuar, nuk besoj se njëfni asnjërin nga këto persona, por këto janë persona shumë të rëndësishëm për atë për punën e tyre që kanë bër, por asnjëri nga ato nuk ka arritur që ta vënë në praktikë dhe ta bëjë funksionale, le të them fjalë të thjeshta teknologjin ose sistemin që ato kishin ndërtuar. Dhe këtu pikërisht po shikojmë këtë artikullin që e gjeni tek Coin Telegraph normalisht, thuhet pikërisht kjo, fillohet me normalisht me krizën botërore, me revolucionet uh, në kohë që kanë që kanë revolucion revolucionan rizuar njerëzimin dhe jetën tonë dhe ku përmendet elektriciteti, uh, radio waves etj etj, interneti po ashtu dhe normalisht që ja, këto janë hapa shumë të rëndësishme të njerëzimit dhe këtu krahasohet e njëjta gjë me këto e njëjta gjë krahasohet Bitcoin-i, white paper-i ti ose le të themi Bitcoin protokolli ose protokolli i Bitcoinit e Shqipërua normalisht. Si qëtashtë duhet për revolucionet globale të njerëzimit, ku futet normalisht edhe krijimi i protokollit të Bitcoinit, blockchain teknologjit dhe Bitcoinit në vetë vete si monet në datë 31-10 vjetë më parë dhe praktikisht përmendet edhe fjalia që sa po lexova e para në Bitcoin white paper what is needed is an electronic payment system based in cryptographic proof instead of trust. Ajo që nevojitet është një mënyrë pagese elektronike dhe sistem i bazuar në kriptografi dhe uh, në në prov kriptografike mund ta përkthejmë në vend që të bazohet në besim, sepse sistemi bankar normalisht është i bazuar në besim, por fund e fundit çdo sistem ekonomik besimi ka në radh të parë, pastaj vin normalisht çështje teknike dhe ekonomike më të shtelluara. Allowing only to willing parties duke u lejuar dy ë uh, dy uh, dy njerëzve mund të themi në këtë rast të thirrsuar që të bëjnë një transaksion direkt me tyre pa ndërhyrjen e një e një e një kompanie të tretë le të themi mbi të cilën ti duhet ta besosh ok, atëherë, praktikisht fillojmë pastaj me uh, Influences of Bitcoin Protocol Ku thuhet praktikisht influenza që kanë dikua në protokollin e Bitcoinit Dhe praktikisht influencat janë këto që thashtu në fund referencat uh, që, ka vën, që ka vën Satoshi Nakamoto Sepse normalisht ju e dini tashme që kur bëhet një punim uh, Qëfar doloj punimi, uh, edhe një dëtyr kursi e thjesht në shkollë të në fund të zdo punimi, duhet të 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 dhe në këtë rrash ku është i bazuar protokolli i Bitcoinit dhe white paperi dhe këto janë gjithë referencat që kanë ndjekur. Dhe tani nuk do e marrim një për një, por praktikisht janë disa persona shumë të rëndësishëm në jetën Uh, në le të themi në jetën e për, në jetën e përditshme, në ekonominë, në teknologji, etj etj në fushën bankare, po ashtu ndoshta Uh, por kryesisht në teknologji ku flitet praktikisht për të gjithë me radh timestamps kush e ka krijuar, uh, ku bazohej dhe si dhe dhe çfarë pretendonte të, të zgjidhej, Bimani që është i krijuar nga WayDice që unë nuk e njoh fare derisa lexova këtu, hashcash është një tjetër Uh, market impact on bitcoin protocol is formed based for cryptocurrency proof of work algorithm Mesa sa duket ka ndikuar për të krijuar proof of work algori algorithm algoritmin le të themi ship të protokollit të bitcoinit uh, e cila është krijuar nga kriptograferi Dr. Adam Back etj etj Uh, të implementi si ok pas taj kemi Merkle Trees në gjithë një gjithë kemi një teknologi të caktuar të kryuar nga Dr. Ralph Merkle e cila ka edhe emrin e ti pas taj uh, kemi përfundimisht edhe uh, Satoshi Gjinës Amalgam, uh, Amalgam, Amalgamating Crucial Components që do të thot praktikisht uh, ndoshta këto që sa përthash po dhe duke në uh, pak të nga të rrueshme por Uh, si mund ta përmbledh në fjalë të thjeshta uh, uh, e thashë shkurt gjenialiteti uh, sepse normalisht e kam lexuar artikullin dhe praktikisht kjo thuhet gjenialiteti i satoshit ka qenë pikërisht në këtë gjë, të marrësh të gjithë këto teknologji, po themi, po e them shkurtun, sepse nuk janë gjitha teknologji, por po e them shkurt që jemi në botën e teknologjisë dhe internetit. Të gjitha këto teknologji që përmenden më sipër, dhe ku është i bazuar vetë Satoshi Nakamoto duke vënë referencat e tij, sepse normalisht duke vënë referencat, do të thotë që Satoshi i ka studiuar me imsi të gjithë këto platforma që kanë krijuar këto persona të rëndësishëm me sa duket, pavarësisht se unë nuk njoh asnjërin. Ëh, uh, i tij ka qenë pikërisht këtu, sepse i ka mbledhur të gjithë këto teknologji, i ka përshtatur dhe ka krijuar diçka të mrekullueshme, sepse ka arritur këto teknologji të cilat nuk kanë qenë në punë asnjëra e përmend edhe një herë. Asnjëra nga këto teknologji pak të paktën thuhet këtu nuk ka qenë e zbatueshme në jetën e përditshme. Dhe gjenialiteti i Satoshit ishte pikërisht këtu sepse mori këto teknologji, i përshtati, i rregulloi, i i bëri çfarë kishte për të bërë dhe konfiguroi dhe krijoi protokollin e Bitcoinit me algoritmin Proof of Work duke kryuar monedhën bitcoin dhe ja rriti atë të që farkisht si qëllim. Do me thënë të kryon një monedhë digitale mund të themi, ku dy persona me dëshirën e tyre mund të bëjnë transakcione mes tyre, pa patur nevoj Për një ndërhyrës financiar të jetës e përdiqme, për një institucion financiar, normalisht që mund t'jenë bankat ose dikush tjetër. Do me thënë, endzori ashtlloje sistemi bankar me një sistem shumë të thjeshtë, bazuar në internet dhe në protokollin normalisht që kryoji vetë. Dhe... Praktikisht pas taj këtu kemi edhe shumë persona të rëndësishëm që është Cypherpunk and Software Engineer Jameson Loop të cilët japin mendimet e tyre regionalitetit të Satoshi që ka arritur që ja arriti një gjëhet të tilë normalisht Satoshi nuk e dim akoma nësë është një person, një grup personash ose mund tjetë edhe një super kompjuter uh, si që ka edhe ca teori konspirative këto kote fundit dhe praktikisht të shtjellojnë në mënyrë shumë të mirë se ku qëndron gjeneraliteti gjeneraliteti i krijimit të protokollit të Bitcoinit nga Satoshi Nakamoto. Dhe praktikisht ju ftoj që ta lexoni këtë ju ftoj që ta lexoni këtë artikull, është goxha shtjellues dhe jep me të vërtetë dhe nxjerr në pa me të vërtet gjeneralitetin e tij dhe dhe në një farë mënyre edhe përdorimin që po merë dhe, dhe arsye në vërtet se pse është kryuar kjo platformë. Dhe pikërish si që në fillim duke qënë se patëm një kriz të sistemit financiar në 2008-ën, në, në që kjo platformë, kjo protokoll, i dha një zgjidhje ose një mundësile të themi të dytë njërzve që duke ju thënë që nuk është e nevojshme që ju pa tjetër për gjithë do gjithë të përdoni sistemin bankar ose një institucion financiar duke ju dhënë atyre parat tuaja dhe, dhe që janë të bazuar pikërisht vetëm në besimin që ju keni nda tyre por ju keni mundësi që të bëni transakcione në mënyrë globale nga një recepi globit në, në tjetri në mënyrë shumë të shpet, të sigurt, dhe në mënyrë elektronike dhe pa ndërhyrjen e asnjërit. Dhe kjo me të vërtetë që është geniale dhe praktikisht këtu thuhet edhe se çfarë pritet që të ndodhë në 10 vitet e ardhme, normalisht që kemi mendime uh, si pozitive, ku thuhet praktikisht e për përmbledhur në fjalë shumë të shkurtra që sistemi uh, dhe protokolli i blockchainit dhe Bitcoinit po ashtu do evoluojnë në mënyrë të tillë që njerëzit do e kenë shumë më të thjesht se aktualisht transakcionin me styre, por normalisht ka edhe nga ato që jam pak skeptik dhe rreth kësaj gjëje dhe mendojnë që kjo gjë do vi në rënje, duke që nëse njërzit nuk kanë besim nuk ka shumë besim, por gjithsesi janë të hapur që të pro, që teoria e tyre të hidhet të hidhet poshtë si shtuhet këtu nga ky person që nuk e mbaj mend se se kush se kush e ka thën Link Linkham, link ham quhet, nuk e njoh, gjithsesi u ftoj që ta lexoni. Është një artikull shumë i mirë që ju jep që ju jep një vëzhgim të përgjithshëm që në momentin kur i krijuar uh, white paper i Bitcoinit, protokolli i tij dhe po ashtu ku është i bazuar ky protokoll dhe ku qëndron gjenialiteti i Isatoshi Nakamoto në krijimin e white paperit. Dhe normalisht si thash kjo është thjesht një histori, nuk është se na intereson shumë, besoj për ato që janë tashmë të futur në këtë botë, por për ato që janë uh, fillestarë është gjë e mirë dhe duhet ta dini që gjithmonë kur doni të investoni ose të futeni në një platformë ose në një monedhë digjitale, gjëja e parë që duhet shikoni është gjithmonë white paper-i. Normalisht është një gjë shumë e bezdishme që nuk besoj se ndonjëri nga ne e bën këtë gjë duke parë white papery, Por uh, duhet dini që gjithës si duhet të dini që Kjo është ky është dokumenti baz ku bazohet uh, e gjithë platforma X po themi skarancim. Dhe për sa i përket do të thoj edhe diçka tjetër që sapo më kujtua, për gjinalitetin e Satoshi normalisht që uh, kjo është një white paper, një protokoll që është krijuar 10 vjet më parë dhe nuk do të thotë që uh, nuk ka më mirë se Satoshi sepse në këtë artikull përmendet që Një artikull i tjerë është me të vërtetë gjenial sepse funksionon, është krijuar, i ka qëndruar dhe i ka rezistuar kohës, ju ka dhënë njerëzve me të vërtetë një alternativë nga jashtë sistemit financiar, por gjithsesi gjenialiteti që ndron edhe tek njerëzit e tjerë në krijimin e platformave të tjera dhe këtu përmendet uh, pikërisht uh, Vitalik Buterin që ka krijuar platformën Ethereumit, ku thuhet praktikisht që është përdorur i gjithë gjenialiteti i Satoshit, domethënë që krijoi blockchain technology dhe patjetër uh, Vitaliku duke studiuar këtë gjë ka shtuar mbi këtë gjenialitet edhe smart contracts, po e bëjnë në mënyrë të thjeshtuar sepse kështu thuhet edhe edhe në artikull. Që do thotë kjo teknologji uh, praktikisht në 10 vitet e ashme uh, Unë jam dakord me mendimet e para që jepe në artikull, Që do, sh, uh, do shtohet akoma më shumë, njerëzit do e kenë shumë më të lehtë të interaktojnë dhe ta përdorin këtë teknologji në çfarëdo lloj platforme, dhe normalisht që do ketë gjithmon improvements ose përmirësime. Pavarësisht genialitetit që ka pasur Satoshi, gjithmon do ketë persona që do e përvetësojnë atë teknologji patjetër, por edhe do arrinë që ta përmirësojnë, siç ka bërë edhe Vitalik Buterin me platformën Ethereum i duke krijuar një platformë për smart contract dhe për aplikacione të decentralizuara. Por gjithsesi jemi në fazat e para. Jemi në fazat e para të kësaj teknologjie sepse mund të përmend disa fakte shumë të thjeshta, për shembull në disa artikuj kam lexuar që përmendet që adoptimi i në mos gabohem i Uh, i energjisë elektrike ishin dashur më shumë se 20 vjet që të arrihej 100% adoption ose përdorim uh, i gjerë, uh, makinat larëse më duket përmendeshin apo lavatrisë, nuk jam i sigurt, ishin dashur diku tek uh, diku tek 60 vjet, mos ka bëjmë nuk jam fiks numrat, por uh, diçka e till, 60 vjet që të bëhet një adoptim deri në 60% e globit, ë, uh, në rang global flasim. Kurse përsa i përket Bitcoinit mund t'jap një vlerë që për momentin Uh, për momentin në uh, ose uh, moneda digitale përbëjnë uh, përbëjnë vetëm 0.019% të gjithë parave që qarkullojnë në sistemin financiar botror, e cila 0.019% është një vlerë jashtëzakonisht shumë e ulët, kështu që realisht potenciali i Bitcoinit, blockchain teknologji në fakt dhe platformave dhe monedave digjitale që po ndërtohen mbi këtë teknologji uh, uh, besohet që do shihet në 10 veçarin e arshëm, ndoshta edhe pak më shpejt duke qënë që se tashmë uh, platformat në përmjet internetin mund të shpëndahen shumë më letë se më përpara informacioni shkon shumë më shpejt uh, për shkak të internetit uh, dhe këshu edhe adoptimi i këtyre platformave do jetë shumë më i shpejt se uh, uh, se si gjërat e tjera që kemi ne në jetën e përdiqme. Ok, atëherë ka që kisha për sonde, shpesoj të kem qëni qash, shpesoj të ke qenë edhe diçka informuese për ato që kanë dashur më shumë informacion rreth white papery të bitcoinit dhe po ashtu edhe për genialitetin në thojza të Satoshi Nakamoto, sepse jo në thojza sepse është e vërtet realisht, por për mëndës shumë shpesh kam në dzuar edhe disa artikuit të tjerë dhe thuhet kjo gjë dhe është e vërtet në fakt një gjë e tijëm. Ju jesh besoj që edhe ju të keni mësuar diçka më shumë uh, për white whitepaperin e Bitcoinit dhe, dhe nëse jeni dakord mund t'i këndojmë edhe këngën shumë urine për ty por po e lëm për një herë tjetër dhe kaç domethënë